Zivka Bosh. Sovjetiki. I kam 82. Që shpeni vetën më shnit? Po, jëm plak tash, veti që shpeni, jëm plak. Të regëm kër e ka një ri atëherë. Kër e ka një ri, qysh ka qenë jeta? Jeta ka qenë primitive. Jeta të vitet e 60-ta, mos ma prodhë zoti, tash mu këthy prapë, mos ma prodhë zoti me jetu atë jetë. Pse? Në katonë, këm jetu, s'ko pas, s'ko gjë, para veti, baba më ka dikë gjatë lutës, s'ko kanë jetë. E qysh ki jetu, me qka e mirë? Me këtë gjë, e këm shqit një kalli drunë, e nona me kalona dhe dëvohë për mi, e këm prunë së arek me i shqitën, edhe ka thonë, ki kujdes, bleje qëta qëta, edhe mas mami, parët mas jarëgjë. Mirë, por, ndërko, vitet e 60-ta kemi hinë punë në Balkan, edhe kemi përparu, kemi hecë, gjithë shka o shku në regullë. Qa ke punu? Kom punu në fabrikë, direkë. E kërë kanë thmi, në shkolla, ke shku? Po, e kom shkru shkolla në mes me kukri. Po. Sa u kanë e fështirë me kry shkollën atëherë? Me shku në shkolla, o kanë fështirë? Jo, sa kanë fështirë, jo. Mirë shkë. Sa fëmi kini qenë atë në familje? Sa fëmi kini qenë? Unë e tasha? Jo, atëherë. Atëherë? Shka di unë e 10 vetër, 10 vetër. Tepër. Të regëm, sa veqar ke qenë kur je feju? I këm pasën 23. 23? Po. A ke qenë nusër me mësit, apo? Unë e këm njoftu gruën vetë. Vetë? Vetë. Qysh ka qenë, kalëzën? Qysh ma mja. Ku e kënë njëftu? Në Balkan. Në Balkan jena njëftu, në Balkan këna jetu, 40 vjetë këna punu bashkë. Qka puna i kjaja? Edhe aja konë shtip shkruje, ripat, jo ka shkruen. Shenjat e ripav, unë jem konë si para punëtuarë. E tani, a këni bo darsëm kërë një martu? Darsëm, a këni bo? Darsëm këna bo, po pak darsëm këna bo. Darsëm këmë bo për thëmi ma shumë. E darës majote, qysh ka qenë atëherë? Qysh? Darës majote, qysh ka qenë? Thjesht, thjesht. Kalëzëm qysh? A? Qysh ka qenë? Po shka me thonë, pa dojere, pa kur gjohë, kena marrë në usën, e kena prungë. E kena marrë në usën, e kena prungë. Pa dojere, pa sandë. As ke bo e shë darësëm a? Qysh? Darësëm a ke bo? Ona? Thjesht, po thamë thjesht, se ku që ta gjenë që të shka e në dhe kry. E, që shkallove me nuse? Dejtash, që shke kallu me nuse? Por nga, e kemi që një jetë mas mirëti, se kemi pas lakmin kërkuj një jetë, s'kemi lonë ven kun pashku, bashetit. Zotin e ka falë 3 thmi, thmija tash kanë kry fakultetet, janë kanë hecë për para, kështu që prapë mirë jena. Djemë vajza që aki? Dy djemë e një vajzë. A i ke martu të gjithë? Kretë janë martuën, kretë janë punësu, kretë fakultetin e nalët e kanë kryë. Qikën e kam drejtoresh, këta janë menagjera. Dy djelët janë menagjera, kështu që gjithë shka është në regullë. Mirë për prapë kënaqësinë këtë shtetë s'ka. Kënaqësi s'ka. Aqë, kalëzëm që apo bënd të nditën të? Gjatë ditës, unë e i kam para po në gjithë shka. Te e një ora nëmë, e harë një kaftjallë. Te e një ora 12, pushoj prapë, pim dhe i qajës. Mas 12, i thamë gruës, papa, unë e duhelë, ndesh me ardhë, hajde, mës desh. Apo vjena jemi? Po, shpesh herë dalmi, po tash ku është, jo përstacmë. Qysh është nusja tash, gruja, qysh është me shni? Shoqja është ma mirë se unë, aje ka 10 vjetë ma ere. Mirë është, më banë e zmet, gjithë shka të regu. A ma mirë në kërë e konë të rria që tash? Ma mirë? Jo, ma mirë kërë e konë të rria që shë. Jo, tash ma veç këqyri me... A po të nga nusja? Nusja më nganë, po tash veç shihimi në mjë vjeti, ku gjëtë jetë asërë? A ki nipa dhe mesa, nipa mesa, a ki? Po, po. Kalëzëm kërë bune gjësh, a u gëzove?
Me siguri, me siguri, me siguri. Nusja që e kam të shpia i ka 2 djem, dukata, dukat. 3 ditë që e kam të shpia, unë e mërzit, pëse s'janat. Po i kam 2 vajza në Prishtin, djali tjetër i ka, po pjo tham veç thirnëm, thirnëm të shah qeren, ku që më shumë së du. Apo thirën? Po, po. Po, po janë zanë shumë me mësime, me asishtë. A desh me full pak edhe për Sorekën, muj me full pak. Soreka, kryetari Sorekës. Unë jam pej vitër 60 e një kretë kryetarët kushin kanë. Asë një nuk o kanë muaj sukseshëm se që kuj që kjena tash. Kuj e ka këthuj Sorekën kretë në lulla. Kajtë që shumë asë mirëti, na klub kur s'kemi pas, a i zotni ne ka bo klubin, na kemi nejt u licav, kemi nejt në për parqë, parqë, parqë i jurë një Sorekës, ljubët kanë kullot në për ta. Ska pas të mi, asë kushme, asë po, tash për tash, e ka maru, parqën e ka hjeshu, Sorekën me gjithë shka. Ja ljubët, shka ka bo për Sorekë. Më vjen gjuna që njerëzit e shkelin, thuj njerë që shtuja që kënej. Qështu? Tregëm, jeta, ma mirë tash atëherë. Ku? Jeta, ma mirë tash atëherë. Jeta? E kur atëherë? Kur e ka një ri? Marë, mësë ma profë, zote me e tu atë jetë. Apo njën? Mësë ma profë, zote me e tu, ma mirë dekësha. Katonare i thjeshtë e më kanë, i këmëru i gjanë. A ma mirë në katona në qytet? A? A ma mirë në katona në qytet? Jo, në qytet, katonin që du. Kërqa? Jo. Se kom dashtë, kur, kom ikë pja tjetë, kom marë të. Jemi vendosë, kemi bo shpi, kemi bo gjithë shka sentë, shka ka nevoj, kemi bo, për shka më shku në katona. Jo. Hajte, fëllë, hodës. Odjë, a ki me përshëndet në ikonë televizion? Kënë e kështë përshëndit? Qësh? A kina i kënë që kështë dosh me përshëndit? Po. Kënë? I përshëndes djelt, nipat, edhe gruën e përshëndes. Ogjë, shumë falimin dirit.